Selamu alejkum wa rahmetullahi wa barakatuhu. Përshëndetje të nderuar shikues, jemi për të takuar sërish së bashku këtu në studion tonë të emisionit Rruga e Ndriçuar, çdo tetë nga ora 21 deri në orën 22 drejt për së drejti në TV Vani, TV Mitrovica, TV Prizreni, në Radio Perëndimi dhe jemi live po ashtu edhe në faqen zyrtare të Hoxhës në Facebook Dr. Shevçet Krasniqi. Atëherë të ndëruar dëgjues, derisa të marrmi edhe të ndëruar shikues, derisa të marrmi pyetjet e juaja, do doja të flasmi pak për librin më të ri të profesorit dhe hoxhës sonë të ndëruar Dr. Shevçet Krasniqi. Edhe pastaj po të vazhdojmë me pyetjet e juaja. Hoxh, selam aleikum, mirë se erdhe. Aleikum selam wa rahmatullahi wa barakatuh, mirë se gjeni. Dhe sot në ambient të fakultetit të studimeve islame në Prishtinë u bë promovimi disa librave, ndërto edhe promovimi librit tuaj, Fiku i pakicave muslimane, pra që është hyrë nga fakulteti i studimeve islame në Prishtinë dhe pak a shumë ndjekëm edhe ne ato momente që ndodhen në ambientin e fakultetit të studimeve islame në Prishtinë. Sigurisht edhe mua dhe shikuesve tanë që pak a shumë intereson me ditë për këtë libër, meqë në këtë promovim u tha se libri Fiku i pakicave muslimane, pra është një libër që përfshin kryesisht apo i përgjigjet aktualiteteve të problemeve të muslimanëve në diasporë, por bën edhe në përgjithësi. Po ashtu u tha se ky libër është përgatitur me nivel të lartë akademik dhe nuk pohon apo mohon ndonjë mesele siç shprehet autori në këtë libër. Libri është përgatitur për nivelin master të FSI-s, por që përfshin edhe në përgjithësi ata që lexojnë kanë dobi patjetër. Andaj hoq pak fjalë për librin e cili sigurisht padyshim tashmë shikuesit dhe xhamatin në përgjithësi po e presin që ta kenë pranë duarve të tyre që të lexojnë dhe të përfitojnë nga ky libër. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu s-salihat. Falendrojm Allahun e madhruar që me mirësitë e tij, me mëshirën e tij, me begatit e ti plëtsohën veprat e mira. Ne si mësliman jemi të urdhruar fetarisht, por edhe është njëtën kohë dhe etik e mëslimanët, karakter, që gjithë të mirë të cilën e bëjmë, meritin për te atribuim Allahot. Gjithmonë, pra ta ne kur pyetemi, për shambull, pytet njëri e bone një pun, e kreve një pun, thët po e kreve, elhamdulillah. Pse thët elhamdulillah? Thët elhamdulillah ka për qëllim falinderit Zotit që ma mundësaj Zotit me kry. Pra ja atriban Allahot. Natyresht, vepra shkëndësore, puna shkëndësore është pun, po është pun jo e vogël, jo e thjesht, dhe po mos tjetë vullneti Zotit, mirësia Zotit, nuk arrihet dhe te punë. Andaj, unë falendrej Zotin tim, të barek e o të ala, pas të natyresht që është edukate jo një abim salavat pejgamberin, sallallahu aleyhi wa sallem, dhe me të gjitha ta musliman, dhe cilët kanë vazhduar dhe vazhdojnë, ta ndjekun dhe ta pasen rrugën e tyre deri në ditën e gjykimit. Për këtë librin tim të fundit, Fiku i pakica muslimane, sfidat e muslimanëve në Perëndim, është folur bukur gjatë, tashmë që një vit, nuk është me vite, pa që një vit, dhe shumë dashamirë të dijes të shkencës kanë prit këtë libër, e kuptej që është vënuar pak, por në dorën temi nuk ka qenë mëre, që një vit e kam hjek për dorës time, ka më shumë se një vit, e kam dërzuar në fakultet dhe atyresht ja u di për njerë dhe i falenderoj për bashkëpunim. Fakulteti ka marrë me sipër dhe ka botuar dhe së do bë promovimi tina. Libri nuk
Kom qatë themën e për ta, sepse onë s'mund t'a vlerësej librin, librin e vlerësen lexuesi, onë obligimin tim e kam kry, e që më është dashur me derdhë njërës fërt në te, mi mundu mi a dhanë hakon shkenstarisht, për ata qështësek edhe se do shpak i nivelit pak të lartë për masën e gjerë, ma shumë i dedikohet studentave në master, e që atë edhe ligjerojmi ne, dhe i dedikohet imamave këj liber, e që unë do të kisha pas shumë dëshirë, po të kisha pasur mundësi, gjitha imami shqip falës, që fletë shqip, e kupton shqipen, tja kisha dhëru nga një liber, sepse përmbledhi numër të madh të aktualiteteve, të sfideve bashkohore, si nga ana ekonomike, sociale, kulturore, e tjerë, e tjerë. Dhe tap një rezume, tap një përmbledhe dhe në fund të një mendim, ta ne mërë, asë mërë të shqyshtje jotja, por je mundu me përmbledhe sa ma shumë fakte dhe argumente nga të vjetrit, nga akademit bashkohore, nga djetartë ndryshme bashkohore, dhe në fund të epi mendimin tim që në shasi, se që shë shofon. Për mendimin tim libri, pej edhe cek me pëlqeu edhe komenti i profesorit i cili mbajti fjalimin, i kolegimin fakultet, ku me sjera që të seku se libri si liber është i lojë të veçantë, është i parë në gjuhën Shqipe, është pak nivellit lartë të ceka, dhe ka nevojë studentët, ka nevojë edhe imamat. Dhe aje që ka ceka i me thekst të veçantë, këtë këtë libri e mundu në përmjetina me të rëgu fleksibilitetin e legislatorës islame në kohën bashkohore. Pra, ne qëllëm shletojmë Koranën, shletojmë Hadithin, e që shkojmë mra për 1400 vite. Ne kërë qëllëm Koranën, automatikisht këthejhemi, kërë këtë lezëm i krebis me rabbi ke ledhin, këthejhemi në shpellën Hiras në Mekë. Kërë të lezëm Surët el Bekare, ne këthejhemi në Medinë vesh 13 vjetë ma vënë. Me pas, me tutje, po prap jena shumë largë për kohë sotit. Kur themi hadithet pejgamberit, sallallahu alaihi wasallam, halal e qartë, haram është e qartë, mire, dhjetra mire hadithet tjera të ati të bekuare, ne nga ana historike këthehemi për 4, për 15 shekuj me pas. Tani, që kështë shëriat e që është përmbledhje e Koranit dhe haditheve profetike, pejgamberit tonë të bekuar alaihi salatu wasalam, natyrisht edhe thënieve të shokëve të tij, ato për të marrë me qitë të qesës sëd në mejdan, në fush, në praktik, disa pej tyne mundesh të hasësh në disa sfida. Disa sfida. Për shkak të ndryshimit të rrethanave, të kushteve, të vendit, të kohës. Tani, shëriati me qëto argumente, a thua është valid edhe sëd? E ne fjallë haqëllartë, katëran të botës. Shqiptari jo shqiptarë. Flasin me krenarin dhe me bindir më të madhe, se islami ka arë për shdo këpër shdo vend. Ti po fletë teori, hajtë të shohën praktik. Të shohën praktik. Tani, në praktik, vije dikush dhe thëta tje për shambull në përëndim të azami, se këj dedikohet është fide muslimon në përëndim. Të pakicat muslimane, kë liber nuk ja kam dedikuar, unë popullit arab që jeton në Sirije, në Jordanije, në Egjipten, në Saudije, në Kuwaite, në Irake, që janë, jo, ata kanë zëllarët e vetë. Këta ja kam dedikuar, unë popullit tim shqiptarë. Dhe vëllau im dhe juti, kolegu im juti, motra me jotja, antartë popullit ynë, shqetarët e tanë, shkojnë për Evropë. Dhe ajë, zëtnija ka identitetin fetarë, e ka identitetin fetarë, dhe dhe ta ketë. Dhe hasnëve shtërësit më dha,
Ta zonëve nga anë ekonomike li puna e me punu. A me ndove të që Evropiane atina në firme në vetë që a ka, dënë me ta këthy këtë gjyshë dushti, apë i ka kushtet e veta, ka mund që lëshën pepër diska, por thot kushtet e të punës e në qëto. A ty qatë pengën? Ti ndoshtë ati si të rëgën, a më ty të pengën. Dhe nëse qatë punë e lëshën, lëshën tjetërën, tjetërën, hasë me shtërësi ekonomike. Pra, sfid, ose nga shumë gjëra tjera që jam munduar të elaboroj për halët, dertët e shqiptarën në përëndim, e gjemate e qytetarët e thjeshtë kënë pysin imamin. Për ata këthejt e që thash me heret, se po të kisha mundësi dhe të kisha dhuru shdo imamin nga një liber. Imamin e pysin ata. A imamin e pyet tazami sët në ushqime, 90%, me përqindje shumë të madhe, të artikeve ushqimor, ka mërgullator në te. Në numër i madhe ushqimeve, edhe me emra, të regon se kanë dëtsira në to. Dëtsira të këni në islam. Se për të tjetë, ja. Pa, ata nuk, ata për vete kanë halal, po për në apëflasë për neve. Në mesin atyre mërgullatorve, ka gjasa shumë, apo ka dëshimet forta që përbëjnë ndo një artikull, ndo një pjesë të ndëtsires mërënë mërgullatorve. Qëfar të bëjë mëslimani? Qa me hangër? Mishin shtazen e theri krishteri në përëndim. Nuk ka mësliman. A me hangër? Këtë pyjtje që vazhdejnë që mësliman. Për natërështë, pyjtje si njerëzit, po pra, ose që kanë mjeku atje, jashtë ku mjeku barnat. Kërë e mërë recetën e barnave, thot ka alkohol. Ose ka gjelatin. Ka gjelatin, gjelatin. E gjelatina përbëhet prej disa produkteve, po një prej produkteve që mirë gjelatina, sepse këtu më është dashtë mu gati më studiu që është mjekësie, më konsultu me mjekë, më studiu me komplezuve të për mjekësie, shumë sene, bëhet e pilkurave të shtaze, për eshnave të shtaze, ndërtu për derës është e lirë. Andaj mundësia që gjelatina tjetë për derët është shumë e madhe. Tani unë e kam për shëndet. E kam të drejt me marë qatë ilaq, qatë kapsul, në të cila shkrunë se është për gjelatine së derët, apo është për gjelatine, por mundësia është e madhe që është për derët, ose e thëtë mjeku që është të knej këtu, që në kam pyt neve është të 50 herë ndoshta, nëse nuk e bëj teper, më ka tha mjeku me pi birë në pjallë, ka shkak të veshkve, shkak gurve në veshkë, nidhëzë, etjere, etjere. Pra e që i bjenë me qështje problematika, mjekimi të mjekuarit me pi alkoholike. Ose në kanë pyto neve 10 herë, a lejohet me përdorur dhjamin e derrit për me lye një pjesë të trupit Allah i ndëroft që ka këtë hemoroideve. Ma konkretisht zërë në trash, Allah i ndëroft. Vjam i derët është i dytë në islam. Me bo me pas në dorë, nuk mund falish me ta. Me pas trup, s'mund është me falë për hikë. Se në dytësin. E qësh me marrë atë dytësin më mjeku me te? A kem drejt, a s'kem drejt? Dhe shumë sen e tjere në munduna natyrisht. Dhe besej që dhe i dykun të qa këna bo, nuk themi se është i përkryer, liber është liber. Nuk ka liber pa të meta. Për ata, i është thënë njërit për djetarëve të hershëm. E kam lezu librin tëndë dhe më ka pëlqy shumë, ku në vrejtis nuk i kam gjithë. Këpja këthe menërdhë, thëtë po mjekesh, por të po gënjen. Po gënjen, në mjekesh, të vëdë më lafdru mu, po jo, zëtë një. Libri cili nuk ka vrejti është libri i Allahut Korani. O kry meselja. Të i librin tëmë, për dhe më barazu me libër zotit ta? Për jo, zëtëni, libër jam ka të meta, ka mëngësi, ka vrejtje, e që janë të mirë se ardhura për bëtimin e dyte, për rëbëtime, për me përfitu për vetën e natyrisht, por jena mundu me bo një kontribut shkëndësor për këtë shëqëri, dhe me tërgu se kë islam ta mëm për asë një problem, vas një vështërsi, për shtatët, gjdo kohë, gjdo vendë, gjdo situatë. Vetëm se dohet me këqyrë cilën terapi, ku me përdorë, si më përdorë, si e mjeku i mirë. Kaqë? Me ditë.
Jena mundu, Zotin e prënoft, inshallah. Në kjo që ka u fa, që shumica e vëllezërve dhe motrave tonë që janë diasporë, në shumicën probleme që ata balafaqohen gjatë jetës tyre, mund me gjetë këtë libër edhe mund me marrë një përgjigje pak a shumë për të dalë nga i probleme. Mendoj se libër thash për qytetarët e thjeshtë është pak i rand, por ata i pyesin hëngjëllart, imamat e tyne, ndoshta ju vijnë për më shërbim, janë pse se qytetarët e tonë, falë Zotit, vëllezërit motrat janë ngritur, janë avancuar, po lexojnë, nuk janë më para 2000-së, se para 80-së, para 60-së. Po pra, kanë të shuhë, se di kemi intelektual, kemi njerëz që pasha Zotin lexojnë, din Kur'an përmendshë, din hadithe përmendshë, din libra, mashallah, se po në gjithatë, libra është, tash, kush e vlerëson, si e vlerëson, unë për vetë tamin e kam kry. Dërsa me ditë tek ideja për me bënë këtë libra, do të thotë që ke qenë shpesh diku në diasporë dhe po, ke ishë qërru me ta, po, një grupin nga... Kem kanë dimu shumë. Hetë kanë dimu. Kanë dimu shumë, kanë dimu e problemet të cilat e jenë balafaqu, apo sfida që mi kanë paracitur qytetarët e tanë në diasporë, në veçantin Zvicër dhe në Gjermoni, edhe sërë kam shku në katërsy, edhe kërë kanë artu në pëshime, por edhe në përmjet televizionit e radios, po, të në këto kanë diku, kanë dihmu shumë mu, që me njoftë natyren e problemeve të muslimanve në përëndim. Dhe këtoj që e një bëhegi mirë, ka shtydhëm kanë dihmu shumë edhe më simdhanja në master, ku ja kam spjegu në këtë temat pajshenu këto, dhe ato kanë qenë edhe hapat e parë, sepse jam mundu me eduku, me arsimu studentat master që ata nesër me kanë të denje kur balafaqohen me sfitat e tila në Evropë. Nuk du studenti mu e më mdallë prej master në FSI Tekne, në Prishtinë, në Kosovë, dhe mës me kanë gjendje meselet aktuale, amë bashkohore, aktuale bashkohore, s'pa thëmë për mënyre marrës abdeste, prishin e të mumit, marrën të mumit, ato i din të tanë. Por meselet, sfidat, meselet balafaqohen musliman, pas të mënyrën e trajtimit, sepse dajete dhe hadithe është letë me mësu, po mënyrën e trajtimit, mënyrën e mjekimit të smundjeve, të problemeve, aktualim të cilë balafaqohen musliman të Allah. Shambull, ndukon kam të cejka tjetë që ndoshta kjo pak për me kesh, por dhe të keshë njerëzit, s'ka problem me kesh. Kam cek një për problematika që kam rejt në Evropë është që është e martesis me letra. Mëslimën, pas ko namaz i falë, dhe shkojnë bujnë dalave ere, ose jam shilin veti rrugën kur kanë mundësi, ose e te kalojnë ku fejtë, ose ku është ajo mesatarja, mënyrë që ajo edhe me zgjidhë problemin e vetë ekonomike, statutin e vetë e tjerë, për që edhe është interesu, ka shku, ka hargju, ka shpenzu, po dhe në anën tjetër, mësë më ngarku nga ona fetare. Mësë më ngarku, sepse shqeqa, feja është emanet. Dhe këtë emanet, muslimani ku do që shka në banë. Feja është emanet, vëlla. Njëzë nga në neve nuk në kuptojnë. Thojnë, ka dalë të shkollje, të në punje, që apë do namaz këtu, që apë do të këto. Ajse, nuk do të një pa për të madha ti. Saj, aj po fletë me metë që i ka. E metë të tina që të koncept e kanë për fejnë. Se feja do të në gjami, mërana në shpe, të falë të zotin mu. Po të ti, a më të onë e zotëni, feja është emanet. E që i bije, unë a shkoj në shtëri, a shkoj në punoj në polici, a shkoj në turist me shëtit, a shkoj në honë, ma përru zotin me shku në herë, a ku di unë e ku dëmë që shkoj sila botës rrëth, apo shkoj të jetoj në Evropë, a shkoj të jetoj në Kinë, se është tu ngrit biznisi atje dhe ekonomia të zhvillu. Unë qitë fe, nuk më e hje kjo vla, nuk ka punë palë të kjo, heqe edhe veshe kur dush. Identiteti fetar nuk ndrohet të vla, nuk lihet, nuk më në lenti. Identiteti fetar e komptar nuk më në lenti. Shqiptarët një numër i ty në dhe emna të ndrojnë. Edhe emna, për gjenit cilë në rënaj. A i veç emnin e ka ndru edhe gjuhën nga gjua Shqipe, e fletë Gjermanishtën, Anglishtën, Italishtën, ku ta dion. Por gjenet e tina jenë Shqiptar i Shkodrës, a i Shkupët, a i Prishtinës, a Shqiptar është ajo vla. Pra, njerëzit e kanë emanet, tani, kur qkojnë,
Njerëzë dalin jashtë të shtëpis, janë djelë tri, janë ose halë le, kanë nevoj, kanë halë dërte, e ka galen edhe të rreskot, furnizimit, zgjedhjes problemet, statusit, se dynja kjo s'bën pa hamë pa pi pa jetu, për në anë tjetër edhe fenë vëllai, do me ditë për namazet, do me ditë për shembull, sa na kanë pyet neve këtu, dita e gatë me agjërues si vetë Ramazan ka qenë gatë, dita e gatë agjërimit valla 20 orë a bën mës me agjëru, çat me sele ki këtu, ndoto e kam shtjellu. Ose s'me më falën punë atje për shembull, nuk po më falën punë, o burra bën mës me fal, hiç s'me fal xhuman ose s'po më shih në fal xhuman ose bën fal xhuman më herët, apo xhuman më vonë, krejt ato i kito. Gjithë. Dhe libri mund ta gjejnë në këto, kjo është tashmë është pronë fakultetit, por kujtoj që është edhe për librariat në Prishtinë, kujtoj. Për ndryshe kjo është tashmë fakulteti ka botuar ata janë pronarë, ata janë botues. A më kujtoj që e gjejnë edhe për librariat në Prishtinë. Allah shpërblet fuqi të dëshojmë sukses edhe në tarë. Amin, inshallah, Allah na pranon inshallah. Kam nevojë për lutjet e dua të muslimanëve. Amin. Atë regjia nëse jeni gati, po shkojmë një pauzë të shkurtër dhe do të rikthehemi në studio për të vazhduar me pjesën e dytë të këtij emisioni. Vazhdojmë me te të ndëruar shikues me emisionin Rruga e Ndriçuar me profesorin doktor Shevçat Krasniqin. Tashmë jemi në pjesën e dytë të këtij emisioni dhe i presim pyetjet e juaja përmes linjës telefonike. Dhe një kusisht pyetje edhe me SMS. Dhe po më bërkojnë ko adrojmë telefonatën e parë për këtë emision. Selam aleikum. Aleikum, selam. Do është ta një pyetje për rogjet. Por, nëni. Kër përshkojnë në safer që shtët, mishin. Përshkojnë, mishin për dëmë tonë që i të blejnë, ta shtë në Gjervani, në Evropë, dëmë tonë. Edhe kër përshkojnë në safer, të dina e kanë halal, Ajo. Rregull. Edhe shumë vajza muslimane po punojnë në Turqi, e po na vjen puna me shku në Turqi, me çerdhe me shku në Gjermani. A e kim haram? Ajo. Rregull. Faleminderit, natën e mirë. Allah shpërbleft. Është parimi muslimanit, pyetje mirë kjo shumë, dyhet një pyetje mirë, Zoti rujt. Është parimi muslimanit, është rregull, minimumi është etik. Që kur shkon në shtëpi të vllajve, të motrave, të mikuve, të dashamirëve, mos më pyet ka ke marrë këtë ushqim, a ka marrë këtë ushqim. Sepse mundesh me qitë në pozitë shumë të palakmushme të zotin e shpisë. Imagina ti, ajo është lodhë, është hargju materialisht. është lodhë dhe fizikisht tonë ditën, ndoshta në rata, zoja shpisë ma shumë, ka pregadit ushqim pe i qepi që pishkan ti. Vesh me të ndëru. Me të ndëru. Le që ka hargju ati 100 euro ose 100 franga ose ma shumë ma pak, por edhe mundin tonë ditën, në kam të nejtë, për ty, veç për ty, me 2-3 vetë sa i ketë ose 5-6. Tash, a ka logikë dë njatë? Ti kur shkana të thukë, ke marrë ta? Te disë bërë marrë ta me shatë? Së hane? Pa i pëhen. Ti ke shku të muslimani. Ja qëtë në tokë njëri ju të kejtë atë mund. Nuk është ti ke punë, por, Nëse ti në shpitane hanë, unë e ha. Së ka marrë në shpitane. Edhe unë e di që në shpitane ti nuk hanë me shderit, ty bene hëmsh, edhe me shtë në garët ti nuk hanë, 70 gordar ti me shtë nuk hanë, ashtë me së qeni ti nuk hanë, po ti hanë me shtë që ka për zoti halal. E pësone me kanë ma takvasë ti, që s'ti shumë poshtë, Tek muslimant nuk kanë regull me pyet. Por, nëse dëshën shumë, dhe s'ki qare pashku, dhe për dreke, për darke, që të pëlqen, he? Që më së pëlqen? Apo që ke frikë? Më se ha, thuj së për muj, mërë dhe qka tjetër ha, që për marrë një trupak. Dërsa nëse shkante një që nuk jenë musliman,
Dhe ata është tjetër veselje. Nërse të mëslimon s'na ka hije. Ja. Te shkan hanë qatë kana, tak. Qastë kana, në zamës e qëtë. Pyetja tjetër ke ne gjatë shkollimit. Vajzat në qerë dhe që punojmë disa pineve, mase në detyruam me shkune për kisha më shtu më rrav, a kemi haram më përja? Në kisha këta nuk shkojmë më lutë. Po vizit në marë. Po të lutëm, po pra. Sepse s'ka logik që të shtenë dhe kush me shku më zërë kish më lutë. S'ka logik. Po në kisha shkojnë për me vizitu si monumente kulturore, si ku dion. Po halal është e punë. Edhe regjia po ndihmon, po tha që ka thonë edhe fëmijët që i kem atë, i qun... Po ata i qenë, ata i qenë, po, sa kam një hori une, tash mund ndryshe vendi për vendit, por në vijat rasha, sistemet e edukimit në Evropë, sistemet e edukimit para shkollore, shkollore, deri fakultet, dojnë me njëftu, pjesë e shkollimit është me njëftu e në zansat, me konfesionet fetare, bindjet fetare, me faltoret e tyne, po me kulturën e tyne, sepse ata dojnë me pregatit të nxënësin nesër me pas diapazon sa ma gjanë dijes. Ata nuk janë shqiptar, mi janë bilë në kry 24 orë, feja në kalëm rapa, feja në kalëm rapa, me bo njërin vetë i 700 euro borë që ka bo që jena në musliman. Kërkosh në dy njënësat në Evropa shto. Shqy që nuk janë shqiptar ata. Së ta këshën bo Evropa në rafsh me tukë. Allah në drejtuft njeve. Por, a i zëtë një jema në fjene vetë, ama shkanë të konfesionit tjetër fetarë, të zëmë dy tre lej fraksionit krishtere, pas taj ka qifët, sinagoga qifëtve, ka gjamija pëslimanve, gjamija pëslimanve ka të lej lejshme, ka fraksionit tjera mra në islamit, të të tanë të qojnë në zansat edhe, e pyesin, kërkoj për hoxhës, me dhanë një horit për gjithshme, një lej historiatin, lej biografie, për gjamin, për kulturë, kështu më radhë. Këta e kanë pjesë e kanë edhe, mendoj që është sani miraj. Kemi telefonat tjetër në kadrojmë, alo? Sepse të këne, në studentë atonë, në zanës atonë, shkollë parashkollore, shkollën fillore, shkollët mesme, kur, kosh, nuk e mërë, me që hajtë që e më gjami, si monument kulturor, që për kulturë këta flasin shkollë, e të këqyrë me syton atë kulturë që vinë peja pane, pe kine, me pa gjamin e madhe në Prishtinë. Po, shkolla sa me frashe, 5 metra e ka në tonë, vesa është asfalte 5 metra, shkollat fillore ka ku di unë pak rrath që të, as një kur, onë sa di, dhe sa kam paprum nuk e kanë. E kanë shkollë e në gjika 200 metra e kanë pe gjamisë madhe, 200 metra e ka. Pa ashtë shkune, kanë qunë do një herë, në gjamit madhe, njërë të organizuar në zansat, me pa gjamin e madhe, e me thirë hoxën, e s'ku shesh për gjecët të, me në të rëgu pak për histeriatri kësaj gjamije, kërë ndërtu kjo, qka shërben kje gjami, e kështu me rravë, edhe me bëjë në zansat, pyytje në zansat, hoxës, qka të dojnë për gjami. A keni në herët e që ka ndodhë kjo, për Zerana, Prishtina, dikon, të i bërë pa gjani. E që i bje sistem komunist të piki paqtë. Veç me librezat i kanë hullë që ati dikon se s'pju kanë vendan, për ndryshe sistemi o komunist. Allah shpëllu e thoshë, kemi të lëfrunat dhe në kuadrojmë, alo? Selam aleikum. Aleikum, selam. Vasha të repiti me bëhojës. Por nani? Si të por është, a është me këtë nëse gruja me burën hinë kofshet për shkaktënive, për edukatën e fëmive. Dhe dyta është në cilën moshë ose si do të insiston fëmijën të jam nësësh fejnë islame për me udëku në fejnë islame, por në jetën e përdëshme për me udëku. Kurse e treta pyetja është, katër gjëra që i ka kriju vetë zotit për dhejtërës vetë, për të të tjera kënë me në fanë që i ka urdu me laqet. A po mund që i hoqa më në shqipu, që ka kënë që të katër gjëra që i ka kriju zotit vetë me dhejtërën e vetë? Tamam, qartë e në pytjet, faremderit për telefonatën. Natën e mirë. Se shkorë të shpejtë, se për të trijat të mëjtë legjerat, është një pytjet në qenë që janë më aktuale, edhe më shpejt pak. Së ta në gjithëm për në kozëni,
se të fillu për i te, që s'pe e për më hafësirë bëllë. Më hongër me burë, më prish me burë, më prish me burë, nuk ke llogari. Për shkak të fëmijëve. Për pas runa zëtë, nëse burë runa zëtë, do më janë rufen fëmijëve, ose do më i tërtëran, ose pëse që kështë ta fizikisht ta, ku dim që e bënë, dhe ti do të ndonë krasi nanë fëmijëve, në kësa raste, për ndryshe, më prish me burë, të mërësh me hinë debat, për jo më prish me burë, debat, po dhe polemika me kanë, a më të përmbajtura, jo të skaluara, përmbajtura, për shambull, të zami, të marëm dy ekstreme, burë thët atje, s'ka nevojë fëmija më fale, s'ka nevojë fëmija blau, këta dihun, le qëkojnë kafe, le qëkojnë diskoteka, ku ta dihun, që e thëtë, për shambë. Këta nëneve është e përpik të këtë këtë në qështjet fetare, ose në respekt dhe prindrit, ose në shkenc, ose njani thës ki qa mësën bërë, bënë mërë një zanatët e dikone, hinë në rogë, bënë i zoti i veti, tjetër e thëtë atje, jo, bërë jo, ma mire me hjeke për gaj shkollës, dhe ta polemizoj me zvete, por jo marrë dhe të prisha me zvete, se s'ka nëve marrë dhe të prisha me zvete. Zak, mirë me gjithë, anipse, jo rallëherë, fëmija jenë shkaktarë sahi, edhe i bashkimit, të përinderve se fëmija mënurë një ngrejtë të dytë, se kanë pjesë të zemrës, të babën e nanën, por nga njëherë edhe kunder ta, fëmija në objekt shkak që prishe me zvetat e të tëtë. Sepse perceptimin për mënyrë edukimit, për tarë me fëmijët, ka njëherë kanë kejtë të botave të ndryshme. Të botave të ndryshme. Për ata, ta shkjesh me lidhet njëna me tjetërën, për ata, ne në fikë, në respondencën islame të martesa, e quajmë, që shme thonë Shqip, e quajmë për shtaqmeri. Një prej kushteve të pashënuara të martesës është të përshtatshmëria. Po për kjo përshtatshmëri ka shumë sene përfshinë në tradita, përfshinë shumë sene, për shumë në shqiptarët. Ka të zëmë të muë, a më në përballë në shqiptare, a i me zori, zori shkëri që asë bëmë, por me hijet të një shpe, gruja kamen mi kamë, edhe telefon të këtë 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 këtë, ty be, asë sy në silivrit bile, asë u këndërprejn, shkrimim në thonë, ti njëre mu i të vlodha, heqë që, silivë më quaj me të asit kafe, në naj qaje, po. Naj në eduku o burt, jo që në eduku, po kret popullë shqiptar, e ka tradit që kur të hinë të shpia, pak botin, far levizin, far kafen, far qajn, far një qka veren, e ka e lypë që ashtu. Traditat e lypën, pra dhe me fejo që ashtu, ta më da me fejo është. Pra, tash, imaginati me marë, Një rëb, një thejmë e rëb, fjallore popullit tonë, marë një nukës e dikon, e cila, burë, ty, do të më dridhë para sajna. Se le të me që lipë qaj e kafe. Shqeqa, edhe kje përbalohet, se zori qasë përbalon, por nuk është për shtaqmeri. Tani, ty do të më bua artificial, me zërë. Do të më nërrua të bindjen tane, dukimin tënë krej qaj ke vijel, qaj ke marë, për e vëzhlis do të më nërrua. Sepse te ke pa babën tënë, nanën tënë se si cilën. E ke pa vllazinë e motrës se si cilën dhe qifti tjetër. E ke pa mëngjëllar të dojtë, këti ke pa. E vetë me ti e cili tash do të krejtë kundër tënë, o, sa fështirë është. Por për shtaqmëria është edhe mentalitet. Edhe në mentalitet. Edhe në fe, edhe në shumësene. Mënyrë që mësë me hasë në kësë veshtërsi, se më lidhe lehtë, për mujnë e mjallë, për tajmë nuk i kanë thonë rrasisht mujnë mjallë. Ja, në mujnë e mjallë, të pasha zëvëtin, ma... Mjallë të më, ku ka mamel me shku. Emë në ka mjallë të jetë. Po nuk zgallë gjithë. E ta në masën e qa me ba. Pra ta, për shtaqmeria, të një mënë. Një mënë me kalu jetën, bashkari sa ma shumë. Dhe ta të nosh mosha preferu me që fëmijë. Edhe kje ta zhëtim në veti, po, kje është pyqë shumë e mirë, kje është me mirë, që kje dyta. Që që kishë në gradualisht? Kishë në gradualisht. Kishë në grepej që mësohet fëmiju, janë njësë me folë, dhe të me mësu Allah, la ilaha illallah fëmiju.
Fëmija kupton, arrin me kuptu, gradualisht. Për ata pejgamberi ka thonë, sallallahu aleyhi wasallam, urdhërani fëmijët e juaj, të falin namaz, pa e thu, hajde bira falin bashkë namaz, hajde me babën. Lejtë abdese pa abdese dine s'dine, pra e veç e mësu ka pak më falë, kam sujnë ataj në anë, elhamdillah, në kam se 7 vjet, njerëzit bën hafuzat Koranit. Qëto e kjeti, që qëto e kjen liber, kam ceku biografi të ndryshme në fusnot të djetarët që jam kam marrë për referencë, të cilët 7 vjetën bëhë hafuzë. Pa i njerë kanë, ja i kam për mishë për tulli, ja i nuk ka qenë jashtë të kësorë. 7 vjetë bëhë hafuzë. Dërsa fëmisë tënë, së mënë është me mësu 7 vjetë, elhamdulillah i në natë e nanë, lebre, për ty i bënë këtë deshë me mësu, se ta mësën fëmija Koranin për mështë ta mësën. Se le mu, nini një Fatiha në surën i të hjatë. Pra pregatit të fëmijë maherët. Je vetëm për namaz, po edhe për edukat, për mirësilje, për moral, për pregatit fëmijën. Kja nuk bënë, kja marë, kja kështu. Fëmija dhe të kuptu, për atat vjetët tonë kanë thonë, fëmiju lindë me marë, edhe fetarisht është ashtu, mësja pelsit perden e marës fëmijët. Dukë i mund të duket kje pak kapshme, ama nëse analizën e shetë qëfar manaj, qëfar kuptimi ka, a është qale urë të poplë tonë, one i vëgële kam dëgju këtë, për nënës tem, që ka qenë analfabete, asë shkrim, asë ledzim. Dhe e kam dëgju për nënave të vetë, ose dëkuj tjetër. Mësja plasë, fëmijët përdën. Pra eduko fëmijën. Mësë mja këthi fjallë e nënës, mësë mja këthi babës, mësë mja këthi vlaut matë madhë. Edhe shumë sen e tjera. Jo është namazin, natyrisht. Pra, fëmija dhe të eduku, kja zban. Fëmija lakman kur që ka ndikon, lakman, veshe e merë, nuk ban me marë, gjuna, nuk ban me marë, haram, nuk mirë senet e huja. Edhe gradualisht e percepton vjedhin, që ka vjedhja? Që ka është vjedhja? Është me marë në sen të hujnë në njërë të më sheft. Më të në definicion shumë thjesht, arrin fëmiju me kuptu. E kështu më ra. Dhe pyetja tretë ishte që katër gjëra që i ka krijuar Zoti nga dora vetë, pasi që tjerat i ka krijuar për mes milaqeve. Vesh një për mjaftoj, së shpejt, ka thonë hadithë gjenetin adn, gjenetin majnallit. Po. Atërë regjia, kemi telefonata, po? Një në kuadrojmë. Salam aleikum. Aleikum, salam. Desh të në pyetë hoxën për një rast që më ka ndohë në Gjamiri, a e ka ndohë, për tash të desh të në pyetë për meditim në jetë shumë me vepru. Kom hi, më falë me gjëmatë dhe masë dhe qatë i të kodrë, më ka dhe mend që ndohë shka së matë dhe, se në disha e kompërish në qatë ditë. Më ka kujtu në rast që e kompërish atë njështë, më nuk e desha akumë të qatë ditë, apo po një ditë ma për para. Edhe për i të putës në proces dhe para abdes, në dole për namaz, që është këshën farës me dhe matë dole krejtë. E po më interesën për i hoqës është arsyshme që kjo edhe a është e vërtet për atë rastin që thuhet që e ka dënu në vetë në nërë, me flak apo të diqysh, që ka këtë që e ka bërë një qësejt dhe pa abdes. Edhe me pytë, a e ndashtë qështë me dhe prova që ka me bërë. Allah i shumë lefë. Ka hy namaz? Po. Në qatën e parë dhe është kujtu që s'ka abdest. Pas e ka dalë. Edhe ka dalë? Mirë ka vepru. Marë nuk ka me dalë. Është pak ma probleme ka një mëmë, por edhe imamit dohet me ndërprej e me dalë. Dhe kje punë i bënë vaki gati të një mamave. Gjatë jetës një herë për shambull, ose dy. Edhe është normale, e gjemati kuptojnë të senë. Dhe thasë, si shështë sigur të akomplish sëtë, apo djetë? Tani kemi cilë tjetër, e para dhe përër të një fillim. Ta është përkëthejnë atë. A zëtë keqës nuk ke bërë, por ke bo mirë, delë për namazët, që kanë me rabdes dhe ku të nëzën, e vazhdanë dhe pas të e pletësën. E për maheret, nalës dhe me ndën pak këta mërmendje ma shumë. Nëse nuk je i sigurt, atëherë ja lën gjumit më të vënshëm që ke fjet, ose shkures tonë në banjë, herë në fundit. Pas dokë për shkakun nuk kujtohet se ç'ke shkuar hiç. Atëherë lën gjumit më të vënshëm që ke fjet.
peshet e gjumit e kënej i bën kaza, sepse gjumë është prish abdestit. Pra, e lëdhë pa këtë këta mërmenja ma shumë. Qështja tjetër se nëse ke bo një sejsh dhe pa abdes dhe shkanë gjehnamë këtë hadith, nuk më kujtohet për momentin, o po është dënu në varë, me qëtë formë që është të që pa thotë kë. Por, nëse të bjenë me në namaz, këthejmë ku thamë fillim se pa abdest, dhe vazhdojnë deri në fund. Tash më shku më ardhës në këmë në nëzën, po parri, pe bëjtë të spi Zotit, të spi këtë drejtë dhikër dhe jashtë edhe pa abdest, dhe përri dhe në fund. Pas taj më ardhës e fali prapë, në ka qëtë keqe. Është transmituar nga Abdullah ibn Mes'udi, radiallahu anhu, shok dhe sahabi shumë i bekuar, shumë i ngritur, i pejgamberit alayhi salatu wasalam, pe dietarëve më të mëdhej të umetit islam, i cili ka thonë, kësi rasti, me bo më mëron dërmend në namaz se jem pa avdest, më për para e plecej namaz e këtë pa avdest, se sa me dhonë selam e me dalë e mja bëqefin shejtanit. Sepse shejtani ka qef ty me selam e hi namaz. Nuk arrin, tani mundohet me të aprish abdestin e me cytje, me ngacmime, me të harru që s'ki abdest e tjere tjere, edhe të jep selam, thët, dishka bona. Me ndje tina, dishka bona rrita bile, me shqetsu pake me qitpje namazit. Pra më jam bëqefin. Abdullah ibn Mes'udi thët, për mu, ma me qef, e plëcej namazin, pa abdest, e të pastaj me savë namazit, marrë abdest dhe për sëriti, se savë ndërprej, për mësë me plëcu qefin, mësë me bëqefin, mësë me plëcu dëshire e shëtanit malkuar. Ndërsa nga anë e fikut si fik, të ke bo të mëmë, ke vepru. Allah shpërbleft, kemi telefonatën e radhës, ala. Salam aleikum. Aleikum salam. Dhe ishte një të pyrë kemi a bo hoqë? Por, në ne. E, kom pos një problem para një kohëre, kom pos shok alergjik. Edhe pas një 2-3 muje të ati rastit, një 3 orë kam qenë gjendje kritike, kom su dhe trauma, kom pos dhe frikat nërëshme. Edhe jem kohë në për gjëllartë, ndryshëm, po shakësojnë me Koran, nuk kam do hajë. Jëmë praktiku si fejës, i fali për atë kohë namaz, dhe shkërijës. Edhe të është kom shku të psikiatri, mrena 24 orëve me bornat e tina, jem kohë shumë mirë. E të është i kom shqetsojnë dhe ligjeratat për gjëllartëve që për ndëgjëj, se depresioni ka lidhje me imanin e dëpë. E të ashtë jo në gjitha 24 orë më nona më kanë me zëtë, në gjitha punë që e bëje për i për i të Allahet. E të ashtë ku shtetona për imanin tema, a ka lidhje këtë dojë me iman, apo shka. E dhe pytja dytë, jam 26 vjetarë, 6 vjeqarë për kujdesa për gjithmit e me për grunë, edhe prënë të me, ko ku kam problem me punë të e këm hukë një punë shko ke namazë që e bëjtë. Ashtë edhe intervjistën pas një 2-3 dite që e këm posë për një punë, edhe aty nuk po lejojnë mu falë gjatë orarit të rëtoshë. A lejohet me bashku apo me priti sa da gjojnë e punë tjetën? Faleminderit për telefonatën. Allah e trujtë Allah, zëtët shëroftë, talet softë. Në intervista kur, mësë ka lëzën i kuj, asë mësë qëllë një bisjede me mazit. Sepse namazi është ekstrem qështje personale private. Ndëkush me thonë për dëndët atë punë për mu privat, punë për ty papa, për më timos mu. Dhe për ma timos ambientin, pra nuk ka këtë personale. Ja nuk ka këtë personale. Namazë është ma personal.
ma privatësht. Në mësë e cekat tim, edhe nëse të pysin, të mësë u deklarat që falë pas kohët namaz, thuj ka në herë falëna. Ka në herë, ka në herë në gjimon, ka në herë sabah, ti të avon të falën sabah, falësh në gjimon, falësh ka në herë. Edhe bajram ka bajram e thonë falësh, që apë ti sigurët, i sinqert, nuk ka rajtë kur gjo. E pas të e kura, shëpëntori, bosi, menagjeri, që i pëntori mire, djali mire, sene, punë të vinë të letësu. Në bënë qitë vetit gurë, kodra në fillim, vetit bëjnë rafë fillim. E tëllë të në dhahu. Që është e depresionit, ndë gjohme dhe mendje, ato e gjeratat të cilë të kemë dëgju të më mësin nga. Të të mjeku me shku, respektivesht terapinë e mjekët me vazhdo. Në govlan, sahi që është e imanit, shqetsimet e tjerë, mujnë pasë ndikim, por mujnë pasë ndikim edhe që regullimet të cilat i përjeta njeriu në tru. Përshkaqjeve të problemeve të ndryshme që pak ka shumë t'i cekit, përshkaqjeve të problemeve të ndryshme. Sot kujtoj, por nuk mirë që alame prej në këtë sënë, si jam mjek, por le tjetë në njërë hipotetike kështu, më shumë njerëzit i gjejmë të smut nga ana psikologjike, e që ka nevojë për neuropsiator, nga ana psikike, psikike dishta më thonë, e që ka nevojë për psikiatër, sësa që gjejmë nga ana fizike që ka nevojë tani për 20 mjek tjetë të filluë prej hunës e të poshtë deri të mjeku jeshnave i kombëve, e lëkurës që alergjisë e tjerë. Por të këta tonë shkojnë, të psikiatëra shkojnë shumë pak, pëse është kryu një mentalitet, një bindje, që të psikiatëri shkojnë njëri i trendë. A në fakt njerëzit kanë nevoj me shko. Veçantikit botën dinamike që quajnë, të mbushur, të stërmbushur me ngarkesa, e me probleme, me veçtërsi, këtu janimojnë që asaj fushë shumë, që njerëzit me pësuat që rregullime dhe pa i vrejtë. E mjekët e kanë qatë punë, Allah. Këtë punë të aspekë më asë mirë të mjeko. Për nga arkesës madhe, për frigës madhe, për gëzimit madhe, për kudion, të regan e ty që këtë defekt të është shpallur, të është shfaqur. Dhe kë graduale është do të me bëjnë kontrol, ose do të me mjeku, ose me bëjnë se bëjnë kontrol, bjenë halema poshtë, e tjere, e tjere. Që ka të keqë të, që ka në kundrështim me shariatët, që ka në kundrështim me fejë, me bindis, ka kundrështim kur gjë vëlloh. Kjo është provë, se smundja në tru, se kur se smundja në trup, është provë. Smundja në zemër është e randë. Atë, për shambull, mendjemadhësia, hipokrizia, rena, mashtrimi, shpipja, përgojimi, këta e smundje, për që të fajsu të vetën tonë. Ti të më fajsu vetën tonë nëse ti je, ti e din që për rrenë. Edhe rrenë njerëzit, ti e din. Nëse ti e ki mendjen e madhe, ti e din që ki mendjen e madhe. Po edhe nuk edhe të thënë halku, po edhe më s'ma ti e din. Kësë mund e zemrësa, ose shkon për shpif, kuna për shpif. Në që ato s'mundje të zemrës, që ne i quaj më shëriat atje, ndohet më shqetsu shumë muslimani. Nërsa smundje tjera që qenë Allahu të barëke vë tala, që dhe për Zotit, mirë së arë. Të vazhdo të rapin e mjek, Allahu të shëroft, ja, Rabbel Alemin. Allahu të shpëbleft, kemi telefonat prapë, në kadrojmë, ala. Salamu alaikum. A të gjohë me telefonata? Po. Ornonë me pytja? Regjia, nuk po dëgjojmë asgjëne. Ike telefonata, atëherë kërëm të këtë mesajë, tëtë selamu alaikum, në islam thuët që të parfumosemi. Mirë po nuk kam has në parfume, apo dërderon të ndryshëm që nuk përmbajnë alkohol. A është haram? Ka parfume, që është nuk ka. Ka parfume plët që nuk kanë alkohol. Ka, por me gjithate, alkoholit cilë është një parfume,
Këtë në dy gjera. E para, ai nuk është alkohol i pishëm, natural, por është alkohol medicinal. E çështja e dytë është se ky parfym përdoret jashtë, në trup nuk përdoret mrena. Përdorimi i gjërave të cilat edhe po të kishin dëtsin, këtë rast alkoholin, në trup pjesë jashtme, është krejt më ndryshe nga përdorimi saj në mrena në trup. Andaj parfymet bënë përdor të cilat kanë alkohol, Allahu a'lam. Dhe kemi telefonatën e fundit për sonte, alo? Alo, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Bën një pytje? Po, ja, për tjetër. Urdhënoni me pytjen. E kam një pytje në gjatë tjetës, në Ramazan, ja 4 ditë para Bajramit, e ditë sakt ditën, që e kom pa halon për qëtë, e që kam më në pa më në për ta, ashtë një ja këtë. Edhe herës, së kuptuva? Në gjatë tjetës, dy herë e kom pa halon për qëtë, në Ramazan, ja 4 ditë para Bajramit. Në regull, faleminderit për telefonatën, edhe pse kjo pytje nëse duke të ka qenë pra dy jave, apo tri. Në Ramazan ka po që është hapë qili dy herë, më në gjatë tjetë sarë. Ka zanë që është hapë qili. E që është? Një më të e. Në përshrujtja. Qili ka dyrë, kjo gjithësi, Allah në kam sënë Koran, se ka 7 palë qijej. 7 palë qijej. E pejgamberi ka thonë me hadith pastaj se mes qiellit parë dhe qiellit dytë është sapi qiellit të tokës të qiellit parë. E tani sapi qiellit parë të dytë është kështu me radhë. Në transmetim të tërkije sa ecje 700 vite. Njoni qiell për tjetërit. Dere të qiellit më naltë e shtati e tani mbite është gjeneti. Mi qilën e shtatë është gjeneti. Shdo qilë ka dyrë, se të përmena në Koran. Ka thonë Allahu, inë në ledhine këdhebu bi ajatin, o wasë të këbëru anha, la të fëtëhu lehum e buhabu sëma, o la jedhullu në gjennete, hëtë ta jeli gjeli gjemelu fi sëmmi l'khijatë, wa këdha like në gjizil më gjrimin. Ata të cilet kanë përgën jeshtruar argumentet tona, was të këbëru anha dhe kanë rritmenen, atyre nuk o hapën dyrë të qijeve. Nuk o hapën dyrë, për përdur shprejhen dyrë. Nuk për hapën dyrë të qijeve. Për përdur termin dyrë. Edhe pejgamberi ka cekën hadith alayhi salatu wasalam, hadithën e Berra ibn Azib, hadithën e sahabijut bekuar, ku të regon se si del shpirti muslimanit, dhe thot të që e nalt me laqet shpirtin e besimtarit, dhe kur afrohet të qjeli dënjas, lypin leje me hap dera dhe hapet dera qjelit parë. Edhe qjelit dytë e kështu më radhë. Ndërsa, për ju muslimon nuk hapet dera qjelit fare, pas ta e ka lezu këtë atë kërënur që lezohën e maherët. Por ato nuk e shofëm na, ato dyrë. Nuk e shofëm na i motër. Të që ke pane, nuk e di. Por qëllën, së ke paka qëllët. Që ke pa ty, bënë e ditë, Allah. Shë për bleftë. Nuk pa që pane i me laqët, Allah. La ilahe illallah. Abdesin nuk për muna me majtë gjatë, po kam shumë probleme. Mas ne edhe në namaz pohim me frikë se po kam gazna, të lutëm jep një këshilë. Qëqa, nuk ban këtë punë me marë me stres ashtë malë, sepse të krijohet smundje. Juristat islam fukahat kanë thonë, me ka dhonë regula për këse qështje, se dini është i lehtë, do të njerëzve me aspegu dinin në qatë njërë, në qatë që kuptanaj, dhe që të rëthonë që mundësot atina, mbajtja fesë. Këtë rast, këti dhe të mi thonë zëtë njët, te, nëse nuk je i sigurt, nëse nuk je i sigurt, që mundesh me falë një namaz, me fillu dhe me përfundu, pe prish abdesin, nuk je i sigurt, nështë e arrin, nështë e se arrin,
atëherë automatikisht kalen në një nivel tjetër, të një grupi tjetër, që quhen sahibul ëzër, njerëz të justifikuar e që i bie, këta njerëz dohet me marë abdest, posë sa të hynë kohë namazit. E një numër kalablak njerëz e loj e shfutën te, këtë së namanë abdesin, pe qëfar dëllejnë dëtësie qoftë. Plesht kanë problem Allah i ndëroft me urin, dikush ka problem Allah i ndëroft me gazra, dikush ka problem me gjak derdhje, dikush ka problem me spastrimin, ka nëre mjek të bojnë aparacion ose e ndjesin me spastrimin për jashtëna, me gjipat të ndryshme dhe artificiale, jo në përmjet kanaleve. Tonë këta e prishin abdestin. Këta persona futën në një grup të justifikuar sahibul ëzër që dohet me marrë abdest posa të në kohë namazë. Tazami, ka hi kohë akshamit, po. Maherë për marrë abdest nuk i kryet, nuk i njihet, nuk krym punë. Do të marrë abdest kur të rëtë zani. Ose të thirë, më rëndë si hi një kohë. Hi në kohë akshamit, marrë abdest të falë akshamit. Dhe dini atë si falë që ka dush. Që të rëjatë që janë dëtësin, të abdestin nuk e prishë. Dhe je i qetë. Po për i seneve tjera e prish për i kësajna ja. Në momente që vjen ajatësia, abdestive dhe t'ju prishet. Ta dhe marrë mas të një atësia. Dhe kështë të marrë për shdana ma, dhe të marrë abdest. Asë një gjithë tjetër nuk ndryshanë. E lehet o kjo? Thot pyetja e dytë, pyetja rrallë, në fakt të të kam problem me ankthin, çdo ditë, më mbahen deri në 2 orë, më shtrëngohet krejt trupi dhe goja, nuk mund të lëviz fare. Një këshillë për hoxhës. Kjo përpas terapisë fetare që do të më marrë, do të më shkoj edhe te mjeku. Do të më shkoj te mjeku, më kontrollu. Do të më shkoj te mjeku, megjithatë kisha propozuar më shkoj, kisha preferuar vëllai më shkoj te ndonjë apo motra te ndonjë që bën rrokje me fry, me knu, me fry. Me nejtë këmë avdese me kujtu Allahun të barë këmë tajla me fri edhe veti, bënë po nëse s'din ose për tanë ose këta dionë ka fri, me shku të nejhojgjë me fri, po gjithë sëse e kësha këshillu me shku edhe të nërëpsiatri. Tërhojgjë Allah shëvreft, të shumë dhe pësante. Përëndirë. Të ndërua shikos, dhe në javën e ashmi, përshëndesim me salam aleikum dhe natën e mirë.